Po na marr avlat. Ha? A, një kom në dhe, një nër dhe. Kush nër dhe? Ata jashtë atje. Çka mu keni palu si drut, hajde në rem pritën. Paran, paran. Ku po shka paran? Në shama, more se në mrena. Hajde, këtu prit në. Qysh ka qereti me marrë penzion? Valla u prishti me dynja ja. Garant e kona i kush njafshëm këtu se pa hi paren. Çka? Jo, jo, shama more se jam të mrena. Nuk ta lëshoj të njëshëm të pa njëshëm, rani është ran. Rani është ran, do të zbatuar rani me përpikëri. Qashtu? O, që unë e punoj këto. Ta lëshojnë atë retër në. Hajde. Me laptop. Kush keve? Po në këtë. Ha? Hajde, kush është në rem? Këtë. Unë të s'ka të. Orne. O, që po më duket s'pas ka dalë. Ma? Jo, valla. Edhe me dole, s'ka çka del. Sa mos a... Sa mos a dera i senja. Çka me bosh ashtu ta ka caktu Hashimi. E cili Hashimi? Hajde, hajde se po mire dhe në leke. dhe. A, i paske vetëm 40 euro. Hashimin ai ka bërë 60. A pe janë tash Hashimin të? Hajde, ai që i pon tua. Që ka mirë. A orë penzioni? Po, qa? Ja, ja, nal. Nal kanë zëvën e ty. E këni prish këtë dënja krejt. E kam prish. A, kush me ka prish? E kam prish. Po, vërtet. E ka hit jep festike. E këtu hit jo moq. A po, edhe unë jam qaturit pa kur, me s'kom pa. Mirë është, hoxh, mirë. E po, çfarë miri, bre, hoxh? Çfarë miri? A peshe? Na këni myt. A peshe bre që i ka mirë? Erdh, e shkoj dimni kun borë s'ka ro. Kejt fajt i kini ju se s'pa bje borë. Edhe kur ta këshështë një anën tjetër, edhe penzijat bre, na këni zvoglu pak na këni bo për fmi. Nuk janë këta për të maj. Unë si Sali kisha propozu se këtë çështje me diskutu edhe në Parlamentin Evropian atje në Bruxelles me diskutu mes përfaqësuesve të Kosovës dhe atyve të Serbisë. Se kur ta këshysh penzija dhe ne penzionerët kemi një qasje shumë të rëndësishme në integrime. A? Jo në për në BE. Edhe unë e mendoj se në bisedimet e ardhshme do të bisedohet konform standardeve evropiane, konform planit presidentit Ahtisaari, konform ligjeve, konform rezolutës, konform kushtetutës, konform demokracisë. A më jep çto pare? Normal tuat janë. Ta. Edhe a ban më me dho edhe për hallën time? A, që thuj hallës në ta merë burrin e vetë edhe në të vjeni t'i merë paret vetë. Ta i del po është Oj, zotin ti tash. qika, He, hallës time. A me ardha ja me djema vet, a me burra me kun. Aq, me burrë në të vjen ajo, në ta merë burrin e vetë edhe në të vjen. Hajde tjetri ju lutna, kush Po është do në ka rreth? më marrë mua më marrë. Hajde. Paret ke harru mi marrë. Haj, ko marrë, ko A po, a? Ai murkë. Tjetri kush është në rend? Jo tjetër po Brahimi. Hajde aq se si vesh ti këtu, hajde E mo. di, jenë edhe këta. A po. Edhe mos u gotë se kërkush këtë ja se kanë zonë. Mos mos zgërdhi ta rasish çadër. O, qa pi merë. Jep, normal që pi marr. Po, Edhe pse ka dalë mos u gotë, edhe pse pi marr. A? Po unë. Qa, vaj. Edhe pse pi marr korgjo. S'po dini ka mi shky për pohra pare. Se ujin, presje, Po, rrymen, presja, drut, presja. që të pikë se krye rresht. Internetin, Presja, digitalin, presja, telefonin, presja. Krejt këto mi pagujnë djelt. Vajleshi. Unë e veç me shoka qa pise këto Aj. tjerat këtë pagumi kam. Po, qa pi merë tash. Sa janë? 40, aq. Gjej mirë se nuk ju nxinët besi juve. Hani, 60 e koni këni vjedh. 60, po, qa. Sa janë? Qa, po. Në ka dalë. Kuna jetë e qika? O, që ke marrë shumë. Ani shumë, kam nevoj. Po, qa mi dhona ti tjetrit, une që prit A në ti rend. jap, të mi jap të Jo, mos jo, të- aq të lutna, të lutna. Aq s'kam çka mi dhonë unë atina, bër mi do pare, hajta, shko, aq. Mos më thuj hajt, se e kam inati. Ani, re, pro. Bëve kulturu me thuj, kalofshi mirë, inshallah prit një penzionin tjetër. Kalof- Se na pleq, më në me shku na. Po, kalofshi mirë, inshallah e prit një penzionin tjetër. Ta që i taktasin televizor. Faleminderit. Korgjo. A je më vonë? Hajde tjetri! A? Ja, ja, kë. Jo, jo, Naimi, knej, knej. Ah, ah. Që ta bëj me çadër drejt. Qashtu. Qa katë? O, që pensionin ka ardhë me marra? Ah. Pensionin ka ardhë me marra? Ah. Pensionin ka ardhë me marra? A, që po vërtet, po, normal. Veç pak, o, që e ki emrin? Ha? Po bjen shi, o, që. A, po, po, po bjen në zëm lagi. E pse qëto e njëte tash? Pse më lagi, qysh me s'me ni, ku, ku të lagi nin? Qysh e ki emrin? o? A, Emrin, qysh e ki, o? a, emrin, emrin, Dardan, Dardan. Jo, që nuk ka këtu Dardan. A, Nuk ka që këtu Dardan, s'ka. po normal që s'ka Dardan, se Dardan jam me fis. A kështu Pelaska, Pelaska. Qam. E qysh e ki emrin, o, që emri po më do të më ta gjetë emrin këtu, one? A, Duhet më ta lyp, o, që emrin këtu. ku në më i mja lyp? O, që... Emrin tash, emrin ta lypi këtu ta gjej, tani t'jepi parët. Kanë më lyp. Emrin, o, që... A, emrin, emrin, Fazli. Qa ashtu? Jo, jo, Brahim. O, kacavec. A këtu e Brahimi. Qysh e ka bre emrin a e dini? Kush po vishlan? Ha? Kush po vishlan? Sali, Kërkosh. kur pe thirr? Brahimin. Ku e Brahimi? Qa e Brahimi? Qa po thet? Mirë, është Çka mirë. tha? Brahim, o, Ha, që... po, A e hajde. ki emrin Brahim? Unë, kush? O, që a e ki emrin Brahim? Po me qa po vërtet, po të thash portit, qa po Po ti vërtet? s'vonin, more? Ha? A e ka more emrin Brahim? Nashta e ka se facën e paska. Po, qem. Hmm, Meri. ha, A pi mirë. don edhe të, gru, të grus parët? Ha? Parët e gruës, a pi don? E cilës? Oh, se o të so groj kiti? Dy. Që që? Ha. Hajt të grus, që kanë emrin ato? Se qa pa të vynë emri grus tem ty? Je të vogël sa mi, se të madhes lej se kam një kredi, je të mo... Ha, cilët mi dhaje? Ti dash të E madhës? të mo... je të madhes në aljem i të voglës. Që e të vogël? Të vo... Po, të voglës, të madhes kredin laje që të, okej. A, në. A more vesh? Po, po, A? që krejt mora është, po, që Qa po? të mora vesh! A, more vesh, okej. Po. A me jec? Po, A, që, hajt, hajt. faleminderit. A pa shkoj marrë se... A po shkojmë? A, A po shkojmë? A, Vajza, a jem të lirë, mësh, a jem free. Po, po, që mundi me shku mjarë gju parët, A një hajt. më vonë ti këtu. Po, këtu jam, ona, hajt, Hajt. tani, hajt.